Luiz Ejlli për lotë për nënën e tij dhe arsyeja është si një komentues i papërgjeshëm i cili e përmend në live Luizit nënën, teksa ai po qethet tek berberi i tij i zakonshëm dhe ishte futur në live për të përshëndetur si zakonisht fansat e tij. Por me sa duket njëri prej komentuesve ka ofenduar rënd, duke bërë kështu që Luiz Ejlli të marrë dhe një veprim tjetër drastik, duke u larguar më njëherë nga live-i.